Zotë i Bajraktari, a ka kaluar reziku për ju? Atere, përderi sa forcët të uh, ushtarake, ndollën në kufirin lindor të teritorit Ukrajinës... Një pjesë, sot ka patur pa lajme gjatë ditës që jetër, ka filluar të rrhiqe e trupave. Pot. Pa tjetër që ka filluar, sepse si që u shprejtë edhe një pjesë e këtyre së tërvitjeve ushtarake, po jo, e, e ka që e manuar ushtarake... Ashtu i që e ti mos ka kremin një dat, një zet, një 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 është thënë që do të rritë gjithë trupat të cilët nuk janë të nevojshëm aty. Po e kuptohet e gjithë e gjithë kjo armat që është rrethuar, pra nuk mund ta themi që është vetëm në pjesën lindore. Ne kemi parësuj që Ukraina është e rrethuar pothuajse edhe nga veriu, edhe nga jugu, me, është rrethuar pothuajse me trupa apo me me kërcënimin po e quajmë kështu deri diku të Federatës Ruse. Sepse në veri kemi Bielorusin, një alat i hapur tashmë deklaruar i Federatës Ruse, në ju kemi pjesën e krimes të aneksuar nga Federata Ruse, e cila po ashtu është në Sevastopol edhe një flot detare e Federatës Ruse, dhe pikrisht kjo ka qënë modha shërët e cila jo shumë shpet dhe mund të themi këshu pa u luftuar u aneksua, sepse gjendja dhe vetë ushtërinë e Ukrajinës dhe të themi shu politikanë dhe gjithë politiken e mbrojtjes në brënda për brënda pra Ukrajinës, e gjendje pa përgatitur dhe rediku, dhe Pa u luftuar, ajo u aneksua në shumë dit, shum, në, në pak dit, ajo shumë shpet u aneksua nga federata ruse.